Përshëndetje për gjithë ju miq të Radio Dugazhinit, po takohemi në frontline-in e radhës, do ta diskutojmë një temë e cila është shumë e rëndësishme dhe prek në veçanti një komunitet ose disa komunitete më saktë të marginalizuara në Kosovë. Fatkeqësisht po flasim për sulme brutale, për tej atyre verbale që u bëhen, tash ka edhe sulme të raportuara sfundmi fizike ndaj komuniteteve ose pjesëtarëve të komuniteteve rom egjiptian Ashkali. Do të flasim për këtë sulmin e fundit që ndodhi në Prizren, por edhe për trajtimin në përgjithësi që u bëhet këtyre tri komuniteteve në Republikën e Kosovës me zyrtarin e lartë të programit në organizatën Zëri i Romëve, Egjiptianëve dhe Ashkalinëve, Senat Ibishi. Mirë se erdhe, Senat, faleminderit shumë. Mirë gjeta, faleminderit për ftesën. Temë e ndjeshme për ta trajtuar, por gjithashtu që të na bëj të ndihemi pak të turpruar për çka po flasim. Nuk do duhet ishim duke diskutuar tema të tilla, Senat. Dashtëm ose nuk dashtëm, ky është realiteti jonë i lidhur në të cilin po jetojmë, i shoqënisë gjithë mbar kosovare dhe të njëjtën kohë i shtetit në të cilin jetojmë. Do kisha dëshirë komplet historien me trajtu me një dimension tjetër, po fati lidhur i rasteve të tilla nuk do bën mi harru po edhe të njëjtën ku më janë shkalu, pasi që secilin herë kur ka tendencë në një farë formë mbulimi situatave të tilla, rreziku është edhe i madh që të përsëritet dyfish më shumë. Prandaj e përmend edhe jo, këto komunitete jetojnë tradicionalisht në Kosovë. Këto komunitete, nëse me një analogji ose me një matematikë shumë të thjeshtë, dëshirojmë të dimë se që sa vite shekuj me radhë jetojnë bashkë me neve këto toka, këto hapësira, këto lagje, këto komuna, del të jetë që pothuajse secila familje në radhë të komuniteteve rom ashkali egjiptian jetojnë pothuajse 250 vite, 300 vite bashkë me neve. Ku kemi dështuar ne si shoqëni është që për gjithë këto vite me radhë nuk kemi arrit me njoft njëri tjetrin, me ditë disa prej karakteristikave të cilat i gëzojnë këto komunitete, qoftë në aspektin kulturor, identitar, po dhe social. Pse, Senat? Ka që thellë është ndarja, ka që thellë është mungesa e komunikimit mes vete? Definitivisht që po. Disa prej arsyeve më kryesore janë pikërisht përjashtimi edhe ndjenja e inferioritetit, ku njëra palë ka kriju presion, pala tjetër është distancu. Për shembull, unë kam pas rastin të jetoj me një prej lagjeve ku ka pas një farë miksimi të fëqinësisë edhe me shqiptarë, edhe me serbë aso në kohën e ish Jugosllavisë, pastaj me radhë, po pjesa shumicë ka dominu për i radhë të komunitetit rom ashkali egjiptian, edhe unë e mbaj mend se sa e begatë dhe sa e bukur ka qenë fëmija eme kur kemi dalë me lujt. Po për fat keq në shumicën prej lagjeve ky miksim, ky multikulturalizëm pothuajse nuk ekziston fare, si pasojë asaj që ka ndryshu definitivisht aspekti i regioneve, aspekti i migrimit, shumë problematika në vete, po që se sot dalim dhe vizitojmë këto lagje, definitivist kemi pa lagje të segreguara, të thellësisht të marginalizuara, edhe pa kushte esenciale për jetesë, qoftë i pishëm, qoftë ndryshim, qoftë kanalizim, apo çka do tjetër. Më këtë të pyetja pse ndodh, paradoksalisht kjo ndodh si pasojë fillimisht e mosnjohjes, kur nuk njifesh me dikon, është e drejtë secilit të parashikoj, të krijojë një farë forme stereotipe, e pastaj tu i thellu dhe më shumë këto, krijohet një farë ideje e një krijimit një muri artificial, unë i them ashtu, edhe ky muri artificial zhvillohet edhe rritet çdo ditë më shumë si pasojë asaj që këto probleme të këtyre komuniteteve i bojnë edhe më të thellë këto. Në anën tjetër me pa dhe me bëni një analizë shumë të thjeshtë, kush do të kishte dëshirë me jetu me një varfëri të skajshme, me një përjashtim kaq të thellë social e institucional, se ne kemi po, gjithmonë flas për komunitetet, ne kemi edhe një diskriminim të atashëm institucional. Pezojmë nëse një kryetar X është i ftuar me punu për gjithë qytetarët e asaj komune se ku udhëheq, atëherë cila është arsye që me një komunë nuk ka ujë të pishëm, cila është arsye që me një komunë, me një lagje ku jetojnë pothuajse 100%. Ka këso lagje, lagje që janë të banuara me komunitete nuk kanë ujë. Definitivist që po, Ku janë këto lagje? Për fat keq vetëm 4 kilometra prej kryeqytetit tonë Prishtinës, kemi lagje të cilat janë të banuara pothuajse 100% me radhë të komunitetit rom ashkali egjiptian, komuna e Fushë Kosovës. Po ka dhe lagje tjera, për shembull hapësira më rurale të cilat me një farë forme është një diskriminim klasik, është një përjashtim klasik, qoftë edhe me asfaltimin e lagjeve. Në ato komuna, ato lagje ku jetojnë komuniteti shumicë, janë të asfaltuara, kanë me një farë forme ndryshëm, prej dyerve apo prej shtëpive ku jetojnë radhë të komunitetit rom ashkali egjiptian, nuk kanë asfaltim, nuk kanë ndryshim e tjera.
Si organizata, keni bisedu me kryetarët e komunave për këtë çështje? Definitivisht, ne si organizat, me gjithë ekipen, me gjithë bashkëpunëtorët, me gjithë organizatat, partnerët tjera, ne luftojmë në aspektin legislativ, në aspektin avokus, po edhe në bazë të intervenimeve tona direkte. Një prej programeve tona, që është programi i banimit, një prej komponentave më të rëndësishme si pjesë është dislokimi i lagjeve në një farë forme, ndarja ose desegregimi i lagjeve të banuara nga ratë e komunitetit romë-shkali egjiptian. Tendenca e gjithë për këtij programi është në një farë forme të ndajë informata sa më shumë se sa është e rëndësishme zhvillimi dhe mirëqenia e këtyre familjeve të jetu dhe të bashkëtu edhe me komunitete tjera. Mos harrojmë me përmend edhe një fakt që është i hidhur në realitet, po përsëri në aspektin e mirëqenies është shumë solid, është shumë i mirëqen, është shumë i dashur për secilin që e kalon këtë si proces. Arsyeja pse një familje shkon me jetu afër një familjes tjetër që i ka prafërsisht kulturën etnik. Po flasim për romë-shkalit egjiptian, është fillimisht parimi kryesor dhe bazë është siguria. Që se ke jetu me një lagje ku nuk e pas të afërm, ku nuk e pas fshqinësi nga ratë e komuniteteve të njëjta ose të ndryshme, ke qenë në një farë formë pa sigur. A lidhet ky sulmi i fundit i djalit 30 vjeç në Prizren, i cili u sulmu brutalisht fizikisht nga disa të rinj, ose nuk e di nëse kanë qenë të rinj apo jo, në Prizren, në një lagje atje? Për fat të keq, Prizreni gjithmonë është përduar me një formë si komuna ideale e multikulturalizmit, e idesë ndryshe, e dallimit të ngjyrave etj, pasi që jetojmë s'ka pofsha më shumë se 6 ose 7 lloje të komuniteteve të ndryshme, jo shumë. Rasti i tillë për fat të keq nuk është i fundit, po për realitet të hidhur tonin, këto raste janë duke u shpeshtuar, për fat keq. A keni informata rreth këtij rasti konkret, Senat, a e keni përcjellë, keni vëzhguar si e kanë trajtuar policia, si po e trajtojnë institucionet, si e kanë trajtuar mediat raportimin e tij? Padyshim që po, ne përmes rrjetit të organizatave tonë, të sinqerisht i falenderoj për gjithë mundin, për gjithë angazhimin e tyre. Në më shumë se 3 organizata në komunën e Prizrenit me automatizëm në rastin kur e kanë kuptuar se ka ndodhur si sulm ndaj një njeriu i cili është 30 vjeçar, tu dashur të shku në vendin e tij të punës, ndalohet fillimisht prej 2 personave të paidentifikuar akoma për policinë dhe për rendin. Ju kërkohet të holla të riut të cilin në këtë rast është viktim, momentin që refuzon, jo me dëshirën e tij, por në pamundësi të sigurimit të aspektit financiar dhe ofrimin e të hollave të cilat i kërkohen, krijohet sulm ndaj personave të paidentifikuar dhe ai aktualisht kalon një krizë të thellë në aspektin shëndetësor të tij, pasi që po flitet për një sulm të rënd, thyrje e noflës aktualisht. Rasti i tillë nuk mundet akoma është i paidentifikuar si rrjedhë, si proces, pasi që nuk kemi burimet që neve na bojnë me mendu që ky lloj i sulmit është bërë pikërisht për arsye të ngjyrës së lëkurës, për arsye të përjashtimit të antigjipsizmit. Akoma jo, pasi që nuk i kemi të personat dhunues në këtë rast, të cilët e kanë bërë krimin, nuk i kemi përpara organet të rendit dhe më ardh deri te ky verdikt. Po kur flasim për raste të tjera, të cilat kanë qenë edhe më të rënda për fat të keq, me sulme edhe më të rënda, rasti Ferizajit, ku një person del edhe identifikon, targeton specifikisht lagjet ku jetojnë këto komunitete dhe i therr me thij 4 persona. Për këtyre 4 personave, vitin e kaluar, në fund të vitit kaluar konkretisht, ky person pos dhunës dhe të krimit të urrejtjes që e bën të bazuar në ngjyrë të lëkurës, në etni etj, për këtyre viktima ka pas edhe fëmijë të mitur, imagjinoni. Kur bëhet fjalë për jetën e një fëmiu, kur bëhet fjalë jetën e një qytetari, dhe definitivisht unë punoj për më shumë se 8 vite në pjesë të organizatës dhe prandaj gjithmonë kemi tentuar që t'ju dalim në ndihmë personave të cilët punojmë edhe në një farë forme pas obligimit moral e kemi edhe obligim profesional, po gjithmonë mendoj se çka do ndodhte nëse rastet e tilla do ishin të orientuar prej nga komuniteti shqiptar, se çfarë alarmimi, çfarë masovizimi ishte me që nuk reagon mjaftueshëm shoqëria. Nuk është nëse kemi një reagim në sistem, nëse kemi një veprim nga jashtë në sistem, sistemi kundërpërgjigja e sistemit do të ishte shumë e madhe se sa ç'është duke ndodhur aktualisht. Imagjino rasti, unë ndjejsha me një intervistë edhe me zyrtarët e policisë në një njëjtën kohë kisha edhe këtë diskurs bashkë me ta. Para më shumë se 10 ditëve ka ndodhur si rast
nuk është inicu, nuk ka marrë bujë mediale, përderisa një grup i organizata aktivistëve nga komuniteti rom janë mobilizuar, kanë marrë vesh rastin dhe pastaj kanë vazhduar interesimin e tyre në media, në polici e pastaj edhe në media të ndryshme. Do të thonë, gjithçka që ka ndodhur për komunitetet rom shkallë egjiptian, po që se nuk intervenohet prej aspektit shoqërisë civile ose mediave, mbetet rasti izolum, mbetet rasti jeshtur. A neglizhohen nga policia paraqitja rasteve të tilla? Për fat të keq po. Çush Për fat të keq po, ne kemi raste pasi që gjithë puna jonë është në teren, në gjithë Kosovën, në gjithë ato komuna ku jetojnë komunitetet rom shkallë egjiptian, edhe takimet tona të përditshme japin këto informata, pasi që programi i cili unë mbuloj flet për antigjipsizmin, flet për përjashtimin social institucional të bazuar specifikisht në ngjyrë të lëkurës, edhe komplet përjashtimi vije si pasojë e qëse ngjyrët lëkurës që ata i përjashton edhe i cenon prej ofrimit të drejtave tjere. Kur në sesionet tona flasim për kanalet të raportimit, për të drejtat e këtyre komuniteteve, pastaj hapet një dritare e rejnë mendjen e tyre dhe thonë po mu ç'është më ka ndodhur. Mu ç'është edhe pastaj ne çfarë rrëfime janë këto te kjo pjesë? Raste të caktuara, aktualisht çka po mbien në mend ka qenë një rast ku një familjare, një nanë vetërshyse, e ka një incident me një farforme me fëmijën e vet, me një vajzë në shkollën se ku vjen mësimin, edhe ka pas një filloj një farforme kërcënimi verbal në atë kuptim fjalë ofenduese, pejorative ndaj komunitetit, ndaj vetë vajzës, pavarësisht që e mitur. Edhe kjo njëjta fëmia përjashtohet prej orës, del prej shkollës edhe njëjta shkon në shkollë me diskutu se cilat janë arsyet, se s'më ke telefonu, se kemi kriju që të kanë. Nuk pe zgjasë historie, po gjithë historia rrjedh që pos që është shkel të gjitha dhe drejtat e palës, është përjashtu vajza nga shkolla, këto të drejta janë vazhduar duke u shkelur edhe më shumë prej vetë dhe zyrtarëve të policisë. Fillimisht krijohet një farë dhunë psiqike ndaj saj, arrestohet një nanë vetërshyse, ku një fëmijë të mitur e ka në shtëpi pa përkujdesje, mbahet në arrestim, në paraburgim, sipas procedurave të cilat janë, edhe të njëjtën ku abuzohet dhe krijohen fjalë pejorative edhe për vetë zyrtarit policor. Dhe ju besoni që krejt kjo ndodh për shkak të ngjyrës së lëkurës? Definitivisht, problemi më i madh i pjesëtarëve të komunitetit rom shkallë egjiptian është antigjipsizmi. Është ideja edhe koncepti kryesor është përjashtimi edhe gjithë skandale që aty që momentin kur e vëren një person, një zyrtar, një individ, kushdo qoftë ai, ngjyra e lëkurës bëhet faktor e stopimit të gjitha proceset dhe të gjitha drejtat të cilat i takojnë një personi. A kanë ndonjë përgjigje senat në këtë çështje? Shqiptarët e kanë fjalën, qoftë policia, qoftë zyrtarët arsimor, zyrtarët komunal, kushdo qoftë. A kanë përgjigje pse bëjnë diçka të tillë? Në realitet gjithmonë tentohet të neutralizohet si situatë, si rast. Ne kemi takime të rregullta po edhe në bazë të programeve tona, në secilin moment kur ka ndonjë dokument strategjik të rëndësishëm që i orientohet institucioneve tona, ne krijojmë takime të rregullta me përfaqësues të këtyre institucioneve, edhe e tregojmë se sa është e rëndësishme trajtimi i barabartë. Në anën tjetër, përgjigjja e institucionit thotë që në institucionet tona nuk ka raste të tilla, ne i trajtojmë të gjithë një lloj, një zëri, duke bazuar në ligjet e Republikës Kosovës e tjetër. Pastaj një realitet tjetër është komplet e kundërta. Për shembull, kur jemi të pjesa e policisë të Kosovës, me gjithë respektin që kam për ta, sinqerisht, pasi që është dera e parë e sigurisë për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Por kjo s'do të thotë që të mos i themi gjërat. Nuk do të thotë që janë të shenjtë, nuk do të thotë që nuk gabojnë pasi që jemi njerëz. Në një rast të caktuar e mbaj mend shumë saktë që në bazë të ligjeve në fuqi, po dhe në mediume të ndryshme, ndalohet promovimi, prezantimi në rastet kur janë në shqytime, në rastet kur ka ndonjë akuzë ose çka do tjetër, ndalohet ndarja e identitetit të personit, cilin po trajtohet, edhe ne pikërisht e kemi një komunikat për policisë Kosovës ku tregon inicialet, po dhe të njëjtën kohë ndahet etnia e personit për të cilin po flas. Që unë konsideroj që është absolutisht irrelevante. E bojnë policia për gjitha etnitë, sa e kam pa raportin tyre 24 orësh. Në secilin njoftim thoti etnisë serbe, etnisë shqiptare, nacionalitetit rom ose ngjashëm. Në realitet, në bazë të ligjeve në fuqi nuk do duhet të ndodhë, ajo se çka mjafton për publikun është që një person është tu dyshu për X rastin për cilin e ka bërë.
Çka të bën me dyshu dhe më shumë, rasti u trajtoi në rastin e incestit, dhe tash imagjinoni kur ti ndon një të dhënë që ka të bëjë me etnin, pa imagjino se çfarë vakumi dhe çfarë ideje negative do të krijojë te masa. Përsetimi, paraqykimi do shtoshin shumë në momentin që ti e kupton, wow, po ndodh ka dhe kjo te komuniteti, edhe ashtu është pa e gjithëlluar aspekti i përjashtimit e diskriminimit që këto komunitete janë të papastra, këto komunitete kryesisht jetën e sigurojnë, tu kërku lëmosh, tu kërku në përmbeturina, këto komunitete janë dëmbela, këto komunitete martohen shumë herët, këto komunitete janë për shembull, një prej stereotipeve edhe më banale është që çka do që shohim në kontekst negativ duke vepruar ose duke bërë një gjë sa do të vogël, gjithmonë mendja të shpihet te emrat pejorativ të cilët ne i mësojmë. E që në kontekstin e përgjithshëm të një racisti në momentin që vepron ose i thush, po ndalu se këta fjalën që tu e thoni ka çdo kuptime që përmenda, më fal. 1 2 3 4, po thotë punë nuk e thash në atë kuptim. Po, ose se kam tendenca gjithmonë është me një farë formë neutralizimi. A ka mundësi edhe që nuk e kanë informatën se na, sepse është kaq e normalizuar kjo shprehje nëpërmjet cilës ju drejtohen komuniteteve pa e bërë dallimin rom egjiptian apo ashkali, saqë ju tingëllon e natyrshme aty në që thon. Definitivisht që ka, është një mungesë e thelluar e mungesës informatave. Dhe kjo të bën me mendu gjithmonë në momentin që nuk e dini informat, cila është institucioni, cila është dera që na tentojmë mësu, në shkollat tona. Qëse po flasim për gjenerata të reja, të cilët gjithë vëmendja jonë, edhe shtetit gjithmonë flitet që ne jemi me shteti me rinin, me gruposhën më të rejtë të rinis pjesëtarë qytetarëve të Republikës Kosovës, që ka po ofrojmë ne. Në shkollat tona nuk mësohet në asnjë një tekst shkollor për pjesën e kulturës, traditës, historisë komuniteteve rome shkallë egjiptiane. Atëherë nëse po flasim për gjenerata të reja, të edukuara, të informuara, e më pak paraqykime diskriminime, çka po ofrojmë dhe çka po ndërprojmë ne për ta dhe për ta me natyrën që këta kur të rritën mësë me pas diskriminim. Do të thonë, në njëra në anë është një mungesë e informatave për këto komunitete, pavarësisht që përsëri po kthehen atë kjo matematika eme që më shumë se 250 vite, 300 vite jetojnë këto, jetojnë në një farë forme ghost member që nuk dinë pala për palën, thjesht janë rrit, ai ka pas jetën e vet, ky jetën e vet, një farë bubble që thjesht ky ka pas sigurinë maksimale, këtij nuk ju ka përshtat me njoftë më shumë edhe vazhdo. Si me qenë duke jetu në planete paralele. Edhe si pasojë mungesës informatave, këto paragjykime ndodhin, këto emërtime ndodhin e pastaj shumë probleme të tjera që nisin qysh. Në anën tjetër senat ka unë personalisht i njoh plot pjesëtar të komuniteteve të cilët janë shumë të arrirë në aspektin profesional. Janë në asamble komunale, janë avokat, janë aktor, janë këngëtar, shumë të mirë, janë shkrimtar, janë gazetar, do thotë i njoh dhe i kam dëgjuar rrëfimet e tyre në organizimet që i bënin në Let's Talk. Por gjithmonë historia qysh kanë filluar dhe historia e fëminisë sidomos është shumë e dhëmshme e këtyre njerëzve. Si t'ja bëjnë të rinjt që po përballen me paragjykime, me dhunë, qoftë verbale, qoftë fizike, që ti te i kalojnë dhe të vazhdojnë rrugën e tyre të suksesit që kanë bërë këta tjertë? Në realitet është pyetja që secili prej neve do duhet t'ja bëjë vetvetes fillimisht. Unë konsideroj që ndrimi i roleve është një prej masave më afirmative, më reflektuese që njeriu ne bën me mendu ndryshe. Në momentin që një pjesëtar i komunitetit shumicë ndëgjon historie të cilat trajtohen në prizma të diskriminimit, antigjipsizmit, të sulmeve, krimeve etj. Thjesht mjafton për 1 minutë ose 30 sekonda me ndru rolet dhe me thonë çka nëse unë isha në pozitën e tij. Unë konsideroj që është reflektimi më i mirë i mundshëm, secili individ me miqenë të plot, me mendje të shëndosh, do bëjë të dallimin, do bëjë të ndryshimin për brenda vetes. Unë konsideroj që ndryshimi vjen pikërisht për persona, për individëve. Prej meje, prej teje, prej djalit, prej vajzës, prej gjyshit, prej gjyshëve tanë, pasi që ky është procesi i trashëguar në ile mos haro, nëse unë sot do kam çeti ide paragjykuese, ideologji raciste, supremacin këtë kuptimin që gjithmonë e bardha është ngjyrë normë superiore. Ky është sistem të cilin unë kur kom hongër supën edhe pasulin në shtëpi kom dëgjuar tu diskutuar me prindërve, me gjyshërve. E pastaj nëse nuk punohet me çdo gjenerata të reja, përsëri kam vazhduar si cikli i pashkëputur. Të pyetja jote, mesazhi jam do ishte që definitivisht mos dorëzohen asnjëherë në jetën e vet, pasi që njeriu është i ndërtuar për sfida. Të konsiderojmë me sportivitet edhe pjesën e përjashtimit, pasi që
këto komunitete në një formë ose tjetër janë mësuar të jetojnë në këtë sistem të diskriminuar, të përjashtuar. Që A duhet të mësohen të jetojnë kështu? nuk të duhet të jetojnë, po duhet të bëjnë këtë të përdorin si armë të tyre për të bërë më të fortë dhe më ndërveprues për gjithë sistemin si kundërpërgjigje asaj. Prandaj, kur jemi të kjo pjesë, që kam kujtohet prej punës organizatës sonë, ne aktualisht e kemi pas në Prishtinë, në galerinë Çaili, pastaj njëjta galeri ekspozit ka kaluar në komunën Mitrovicës, aktualisht është e hapur në muzeun e Mitrovicës. Ekspozita titullohet Testament. Ekspozita Testament trajton 20 profile, 20 individ të ndryshëm, të cilat i kanë bërë ballë shumë përjashtimeve, diskriminimeve deri te sukseset të cilat ata i gëzojnë sot, ose edhe për fat keq disa prej tyre janë të ndjerë tashme, pavarësisht që koha dhe momentumi nuk i ka njohur si të tillë, po kontributi i tyre është i patjetërsuar. Po, absolutisht, edhe ata mund të jenë të ndjerë, por veprat edhe testamentin që kanë lënë pas vazhdon të mbetet. Senat, falenderoj shumë, në fakt po e mbyll këtë emision të Infoklanis me këto mesazhe që besoj shumë t'ju shërbejnë të rinjve, që do të ose edhe të moshuarve, që mund t'jenë duke na ndëgjuar dhe t'i kalojnë sfidat e të shkojnë atje ku synojnë. Falenderoj shumë për mundjen, për kontributin dhe ftesën. Padyshim, komponenta jonë kryesore janë mediumet, janë të gjitha format dhe kanalet e komunikimit. Prandaj unë dhe për kësaj interviste shfrytëzoj rastin që të mësojnë më shumë për këto komunitete, të dinë më shumë, pasi që krit në fund jemi qytetar, jemi prej mishut e prej gjakut, deshtëm ose s'deshtëm, do jetojmë me këta njerëz, do bashkëpunojmë me këta njerëz, do i kem kolegë në zyret tona, do i kem bashkënxënës me fëmijët tanë e tjerë. Dhe ajo më pakta që mund ta bëjmë është mos heshtim kur ka diskriminime të tilla. Faleminderit shumë, do të takohemi në episodin tjetër të së shtunës në Frontline. Deri atëherë, mirëmbëjtje.